Neve kemi përmendur 4-5 persona të asaj Po shtëpie. Po kam bërë show. Do me thënë të tjerët ku janë? Unë nuk do rri me Lorenzo. Ku janë të tjerët? E senza lacrima. Lorea më duket no, shpirt, kam kohë nga aty kam hyrë. Do me thënë unë Bigun e shoh as për drama, po ka vdek mami, babi, vllai, një. Më, jo, mbajini për vete njerëz, na tregoni tek ajo historia. Dinamikat. Dua sherrë, unë kam pa, dua sherrë. Brother, të shoh vipa të degjenerohen. Më fal, edhe unë nëse do isha te Big Brother, po, do thoni Nikon ta shohim pak Nikon sa çun i mirë është. No, do doni që unë të bëjsha gore, të kapja në njërin për flokësh. Këtë pres dhe unë. Këtë pres dhe unë, nuk e di. Po, shumë e rëndë është kjo që thua, o Niko. S'ka që nuk ka problem. Nesër do shohim. O Gerta, me thënë të drejtën, ato lagjet e tua të lagi me shampanjë, la, ato kanë qenë perl. Sa do po, që po, po ne për ato jetonim, Gerta. Kam qenë fan si jot, se do ta mbyllim tani, do ta mbyll. Kam qenë fan si jot dhe ato kanë qenë gjërat më të bukura në emision Po, Gerta perl. Ngacmime.